larg komoditetit dhe zhurmës së qyteteve, duke preferuar vendet të pa eksploruara më parë, dy turist Gjerman, Zara dhe Kasten së bashku me dy fëmijët të tyre, 3 vjeç dhe 5 muajsh, zgjodhën Shqipërinë për të kaluar 2 javë. No, it's nice. We like it very much. Qëndrimi i tyre është larg zonave të banuara, kryesisht Buzdeti. Në Vlorë kanë zgjedhur të qëndrojnë në afërsitë të Zvërnecit, në zonën e Portonovës. Makina është edhe shtëpia për çiftin Gjerman dhe fëmijët e tyre të mitur. Gatuajnë dhe flejnë aty. Qëndrojnë vetëm 2 ditë me një vend, pasi lëvizin në zona të ndryshme. Udhërrëfyes të vetëm kanë një hartë. Nuk kanë frikë që ndodhen larg qendrave të banuara, por këta prindër me fëmijë të vegjël, natyra është ajo çfarë ofron gjithçka. Blejnë pak gjëra të nevojshme dhe më pas zhvendosen larg gjithçkaje. Pas Vlorës, destinacioni i radhës është Gjirokastra dhe më pas në Greqi.